që për zgjedhjeve të manipuluara të vitit 2017, shqiptarët nuk kanë një qeveri legjitime që përfaqëson interesin e tyre, nuk kanë një qeveri që punon për hapjen e vendeve të reja të punës, apo që lufton korrupsionin dhe krimin organizuar. Që për 30 qershorit, shqiptarët nuk kanë as pushtet lokal që të punojë për interesin e tyre. Me votimet njëanshme, të manipuluara, pa garë, Edi Rama emroi në kryet bashkive shërbëtorët e tij. Disa prej tyre përfaqësojnë pjesën më të errët të shoqërisë, janë trafikantë droge, falsifikatorë apo hajdut, të cilët duhet ishin sot prapa hekurave sepse kanë shkelur ligjin duke fshehur të kaluarën e tyre kriminale. Pas shqiptarëve që braktisën votimet moniste dhe të palishme të 30 qershorit, janë organizatat ndërkombëtare, ato që kanë dalë në të njëjtin përfundim me opozitën, se votimet moniste nuk i shërbyen demokracisë në Shqipëri dhe se zgjidhja e vetme janë zgjedhjet e parakoshme, të lira dhe të ndershme që mund të zgjidhin dhe të japin fund krizës politike. Në emër të Partisë Demokratike, përshëndes Qendrimin e Këshillit të Evropës në mbrojtje të lirisë së votës si një nga vlerat themelore demokratike mbi të cilat funksionojnë shoqëritë evropiane. Këshilli i Evropës pas misionit fundit faktmbledhës ka vlerësuar se për fat të keq votimet e 30 qershorit nuk ishin të favorshme për forcimin e demokracisë lokale në Shqipëri. Ato kanë çuar në më pak pluralizëm në bashki dhe në një erozion të mëtejshëm të besimit të qytetarëve tek institucionet e vendit. Mungesa e zgjedhjeve të lira dhe të ndershme qëndron në themel të krizës politike në Shqipëri. Partia Demokratike shpreh bindjen e palëkundur se kjo krizë mund të zgjidhet vetëm me zgjedhje të parakoshme parlamentare dhe me zgjedhje kushtetuese lokale. Qytetarët shqiptar, njësoj si qytetarët e Bashkimit Evropian, meritojnë të kenë një qeveri qendrore dhe një pushtet lokal të zgjedhur me votë të lirë, të pandikuar nga krimi, të pabler nga aparatet pista të drogës dhe të korrupsionit. Edi Rama nuk mund sillet si struci dhe të bëj sikur kriza në Shqipëri nuk ekziston. Në vend që të harxoj kohë duke bërë sikur po zgjidh krizën në Ukrainë apo se ka në dorë fatin e Europës, Edi Rama është përgjegjës për zgjidh krizën e rënd politike në vendin e tij të shkaktuar prej vjedhjes që ai i bëri zgjedhjeve bashkë me bandat më të rrezikshme në vend. Duke zvaritur zgjidhjen e krizës politike, Edi Rama vetëm sa zgjat agoninë e tij, pasi fundi politik i kryeministrit të votave të vjedhura është i parathën në çdo sondazh. Shumica e shqiptarëve duan ndryshimin.